Ariana Gushi ka dy arsye për të festuar sot. Ariana Gushi sot ka dy arsye për të festuar me kumbin shqiptar, por edhe me familjen e tij. Ariana këtë ditë mjaft e veçantë mori edhe pititin babo nga djali i tij Gueril. Pra, festa 28 nëntorit ka arsye më shumë se kur të festohet në familjen e tyre. Kujtojmë që Ariana njihet edhe për këngët e tij me motive patriotike, duke ju kushtuar këngë heronjëve tanë, që edhe njihet në pelerinë tonë. Stafi ju në Guerilit e dëshironie të gjadhe pranë familjes. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.